Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne falendrojm, atë madhrojm, për ti ndihmën e falë kërkojm. Salavatet dhe selamet i dërgojm pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Prononcimi i radhës ka të bënë me besimtarin dhe gjunahu. Ky prononcim është citim i një fjale të madhe të një imamit të madh, Imam Ibn Qayyimit rahimullahu taala. Citat që kur e postuam në Facebook, në internet, dhe shumë njerëz i tronditi, i dridhi, shumë njerëz i shtiri të mendojnë, dhe u pa jo prej reagimeve që i kishin në drejtim të këtij citatit, po edhe në bisedat e lira që kisha me ta. Thot imam i madhi Ibn Qayyim, rahimullahu ta'ala, besimtari kur nuk kënaqet me gjunahun që e ban. Gjëra që bën ndonjë gjunah në zemrën e ti është e pranishme mërzia. Atëherë, kur në zemrën e ti nuk e ka këtë mërzi, atëherë le të qanë për vdekin e zemrës së vetë. Fjalë shumë e madhe që të regon raportin e besimtarit me gjunahun, jo problemin e gjunahut, si kur se ndodhin i këtë shkuptim pastaj në komentet në lidhje me temën. Imam Ibn Qayyim flet për zemrën tone, për raportin tanë dhe gjunahut. Njëri që nuk gabon nuk ka, njëri që nuk bën gjunahen nuk ka, ama besimtari i vërtet, i devotshëm është ai që kur e bën gjunahin i mërzitet zemra, dhe kjo është argument se zemra ti është e shëndosh edhe është e gjallë. Se përndryshe, kur ti të vazhdojsh një gjunah dhe zemra jote të gëzohet me gjunahin që e bën, kjo është argument se zemra jote ka vdek fetarisht, jo klinikisht, ka vdek fetarisht. Dhe për këtë shkak do thotë është një mysh dhe e madhe për atë besimtar që kur bën gjunah mërzitet dhe i kthehet Allahu dhe xhelal dhe e njeh atë dhe pendohet tek ai. Dhe është një qortim i madh për atë djalë të ri dhe atë vajzë të re e cila e bën gjunahun gjatë natës edhe e tregon me gëzim, me të qeshur gjatë ditës shokëve dhe shoqeve të veta. Allahu na rujt. Andaj ky njeri leje që nuk i falë gjunahi, plus i bën dëshmitar edhe ata të cilë u tregon për gjunahin e vetë. Andaj ndaluni dhe mendoni dhe logjikoni këtë çështje dhe këtë moment, dhe analizoni momentet që keni përjetuar në jetën tuaj, kur keni bërë gjunahe, a është mërzit zemra juaj apo jo? Nëse është mërzit, kjo është shenjë mirë, se ti mund të përmirësohesh, mund të kthehesh, mund të pendohesh, mund të bëhesh më i mirë, ama Zoti na rujt. Nëse ti bën gjunahe dhe i gëzohesh gjunave dhe vazhdon në ta, atëherë shumë shpejt vdekja zemra ka më të vdekë, edhe kur vdekë zemra pastaj nuk ka dobi këshilla dhe porosia. Zoti na rujt zemrat edhe na rujt prej gjunahave. Zoti ju shpëlbof. Selamu alejkum ورحمة الله وبركاته.